Situata e përmbytjeve në vendin ton po bëhet më kritike. Në Shkodër këtë tente, si përfaqa e përmbytur ka shkuar në 1000 hektar nga 600 që ishte të mërkurën. Rruga e Obotit është bllokuar nga uji, ndërsa situata sipas prefektes Majlinda Angoni është alarmante. Kjo ditë e sotme ishte e pritshme, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për bazenet e Drinit, po bëhet fjalë edhe nga rreshjet e prerjeve, prurjet e tyre që këto ditë kanë qenë të shumta. Kemi një rritje të nivelit të Bunës, kemi një rritje të nivelit të Liçenit të Shkodrës që ka impaktu dhe këtu ku ndodhemi sot. Jemi në pikën kyçe. Shkarkimet nga hidrocentralet vijojnë në masën 500 metër kub ujë në sekundë. Në rrugën Prekal dhe ura e Bardhajve, ka pasur rëshitje dherash, ndërsa situata paraqitet e rënde dhe atje. Situate ngjashme paraqitet dhe në Lezhë, është bllokuar rruga nacionale Lezhë-Milot, pasi ka prezencë të lartë të ujit në fshatin Splitën. Tash ju po shihni vetë se sa problema është, përveç gazetarëve këtu s'ka ardhur asnjëri, as kryplaku, as administratori, as kryetari bashkisë, as policia. Ja 20 kamiona të më këthes, ti ka bloku kredikat e servisit e do me thamë gjam. Ndërkohë në 10 fshatra nga veriu në jug të vendit, mësohet se ka probleme kryesisht me energjinë elektrike. Sa i përket zonave malore, rruga Qafthor dhe Bokë është e blokuar për shkak të rënjes së disa urtëheqeve me dobor. Aktualisht mësohet se ndërhyrja është e pamundur. Ndërkohë në zonat bregdetare është ndaluar lundrimi mjeteve të vogla, teksa ka pasur problematika dhe vonesa edhe në tragetet e mëdha. Sipas paralajmërimeve të autoriteteve shtetërore, situata pritet që të përkeqësohet në orët në vijim.